Tani, shanset jarale dhe ne kemi kërkuar në kërkesën tonë tre pika. E para, të që regjistrohet ajo që ka bërë deri tani Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pra regjistrimi i Partisë Demokratike me nën kryetarin e pretenduar zotin Ambiej, sepse mendojmë se nuk ka shteti jetë përderisa ka në gjykimin tonë pa rregullsi në shpalljen e këtij vendimi, pra nuk është vendimin e kasit. Së dyti, ne kërkojmë regjistrimin e Partisë Demokratike me kryetar zotin Berisha, dhe së treti, kërkojmë rregullimin e pasojave duke përfshirë siglën e Partisë Demokratike me kryetarin Sali Berishën në koalicionin Bashkë Fitore. Pra kërkimi kemi tre kërkesa që janë paraqitur me kërkesë padinë dje kolegjit zgjedhor. Dhe nëse aludojmë në një rast hipotetik se pranohen këto kërkesa, zoti Nuri, kjo do të thotë që Partia Demokratike zotit Berisha mund të regjistrohet si e vetme pa që nevoja një e përfshirjes në një koalicion apo? Jo, ajo do të thotë që do të regjistrohet si subjekt zgjedhor dhe koalicioni patjetër që ekziston. Pika 3, ajo që kemi kërkuar, përfshirjen koalicion që do të rregulloj pasojat e kësaj situate. Pra e kemi parashikuar dhe atë hipotetik. E qartë, e qartë.